Ronaldo Sharka ironizon keq Luiz Ejllit. Un po bëj dorjet në jug në mes të detit, ndërsa ai në Korç. Kjo duket qartë një mesazh për fenomenin Luiz Ejllit, I cili sigurisht këto ditë është duke kaluar disa ditë në Korç po gradec përse I përket xhirimeve të filmit të tij të fundit, I cili do të transmetohet në Top Channel, ndërkohë që Ronaldo duket qartazi se ka ironizuar me postimin e tij të fundit ku ka postuar një kufo me cila është në lokacionin e saj në Korç, duke e personalizuar këtë me Luiz Ejllit. Fansat janë kthyer kundër kur të gjitha ata kanë parë se çfarë Luizi dhe Ronaldo kanë akumuluar ditët e fundit kundrejt njëri tjetrit.